13 vite martes, ku na humbi dashuria, bëhet refreni përsëritur i shfaqjes La Babysitter. Në komedi trajtohet kriza ekzistenciale e njeriut, bashkëtesa e palumtur me tjetrin, ndërsa dashuria nuk ka fuqi për përligjen e ekzistencës. Regjisori Vasian Lami thot se shfaqja ju flet marrëdhënieve në çift e shoqërive moderne. Këta kanë arritur dhe në 13 vite dhe akoma nuk po japin zgjidhje marrëdhënies tyre. Dhe nëse këta nuk janë shumë vonë, ato çifte që janë më herët duhet kujtohen që dashurinë mos ta neglizhojnë. Problemet e mbartura e mos komunikimin ndër vite mes çifteve, që luhet nga ndje xhunga e genci fuga, i evidenton predikuesja fetare interpretuar nga Luiza Giovanni, që nuk i ngjan fare një babysitteri të zakonshëm. Mjetet që autori ka zgjedhur për të folur për problematikat në çift, në këtë vepër janë shumë të veçanta. Babysitteri thotë të vërtetat që këta kanë frikë t'ia thonë njëri tjetrit në sy. Kam koncept tjetër për bashkëtesën. Pavarësisht se ka qenë më rreth viteve 80, po duket familja edhe jona nuk paska ndryshuar. Ne kemi harruar tjetrin si dhurata më e madhe jona. Finalja rrjedh natyrshëm nga moskuptimi dhe nxjerrja e të vërtetave, shoqëruar me tingujt e kitarës së muzikantit Gjergj Kaçinari. Shfaqja do të vijojë të ngjitet në skenën e Artur Binës.